Nëse nuk e dini se çfarë të bëni me jetën tuaj, mos e vrisni mendjen pasi mendojmë ne për ju. Unë jam Redi dhe kjo është Axhenda e javës tuaj. Teatri Metropolit në bashkëpunim me Tv Albania ju fton të kontriboni me një ndihmë modeste për të gjithë ata që do të shkojnë të ndjekin shfaqjen nata e 12 nga data 18 janar deri në 4 shkurt. Teatri Metropolit ofron 40% zbritje, por me një kusht. Ju duhet të dhuroni në koshin e Tv Albania çfarëdo lloj produkti ushqimor që mund të keni në shtëpi ose që e bleni kastile për këtë gjë. Biletën do e merrni me 300 lek nga 500 lek dhe në këtë lloj mënyre do të bëni edhe një veprim shumë fisnik, kështu që pse mos të bësh dy veprime në një dhe shkoni vizitoni teatrin e Metropolit. Data 25 janar sjell premiera në kinema Cineplex dhe është pikërisht filmi Den of Thieves, një film aksion. Gjithashtu, për të apasionuarit të filmave fantashkencë, mund të shihni filmin Maze Runner, The Death Cure. Për të gjithë familjen ka edhe filmat animuar, siç është Tad the Lost Explorer and the Secret of King Midas. Por në shtatsallat e kinema Cineplex do të gjeni filmat nga më të ndryshme siç janë Aitania, Insidious The Last Key, Marrowbone, Molly's Game, Jumanji Welcome to the Jungle, The Greatest Showman, Ferdinand Daddy's Home 2. Gjithashtu, mos harroni që në datën 27 janar, ditën e shtunë, në orën 19:00 do të keni mundësinë që të ndiqni live nga Satelliti nga NY Met operën Tosca. Për të gjithë ata që janë të apasionuar pas operas, bëjnë mirë që të shkojnë në kinema Cineplex dhe të shohin një me përmasa botërore. Vazhdon akoma të shfaqet në Muzeun Historik Kombëtar ekspozita Moti i Madh, një ekspozit dedikuar në kuadrin e 550 vjetorit të heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Për të gjithë ata që nuk kanë patur mundësinë që të shkojnë të shohin këtë ekspozit, kanë kohë deri në datën 30 janar. Kështu që nxitoni dhe përpiquni që t'i falni brezave të rinj njohuri dhe dije nga historia jonë e vjetër për heroin ton kombëtar. Eventi radhës është super ekskluziv. Do të keni mundësinë që në datën 27 janar në orën 22:30 në skenën e Rockstock të keni grupin Troja, një nga grupet më të mira shqiptare. Të gjithë apasionuarit e rockut besoj e din këtë lajm dhe do të jenë shumë të lumtur për të qenë pjesë e këtij koncerti. Do të keni mundësinë që edhe pas koncertit të takoni pjesëtarët e grupit dhe të bëni foto dhe të merrni edhe autografe. Kështu që nëse jeni të apasionuar pas muzikës rock dhe ju ka marrë malli për një koncert ashtu siç duhet, ditën e shtunë, datë 27 janar, bëni mirë të shkoni në Rockstock. Kinema Millennium, si gjithmonë, ju ofron mundësinë që të ndiqni filmat më të fundit pa qenë nevoja të lëvizni fare nga qendra e Tiranës. Nga data 25 janar, ditë e njëjtë do të keni mundësinë që të shihni filmin aksion Den of Thieves, si dhe gjithashtu filmin fantashkencë Maze Runner The Death Cure. Në Kinema Millennium keni mundësinë që të shihni edhe filma të tjerë, siç është Insidious The Last Key, Jumanji Welcome to the Jungle dhe filmi animuar Ferdinand. Këto ishin të gjitha eventet që ne ju këshillojmë për këtë javë. Për më shumë informacion, vazhdoni ndiqni in TV dhe mos harroni të kaloni sa më mirë.